E ku ka sprovë më të madhe se sa të sprovohet njeriu me fëmijën e tij. I dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam në një rast tregon se vetë Zoti i gjithësisë kur e sprovon njeriu me fëmijën, i dërgon disa melajke apostafat tek njeriu në momentin që i vjen lajmi për herë të parë. Ai e din, po që të mbetet histori dhe të tregohet. Allahu xhelal xhelalu i drejtohet melajkeve duke thënë: "Çfarë tha robi im sa e mori vesh lajmin se i mora një pjesë nga shpirti i tij?" Me lajke thonë o Allah, tha elhamdulillah, falëndërimet dhe lavdët të takojnë Allahu, se për deri sa ka ndodhë, ta jedin më smiri. Allahu Gjellë Gjellalu ju thotë me lajkeve, shkoni në këto momente në gjenetet e mija dhe ndërtojni robit tim një kështjel në gjenet dhe vija një emrin shtëpia e falëndërimit. A i fmi, pavarësi se ka ndru jetë, a i fmi është në gjenetet e Zotët Gjellë Gjellalu. Shumë prej prindërve nuk e kuptojnë këtë gjë. Shumë prej prindërve kujtojnë se po të ishte gjallë, ata do të kujdeseshin më mirë se vetë Zoti i gjithësisë. E këta prindër në atë moment harrojnë se ky fëmijë ka hyrë automatikisht në kujdestarinë e Ibrahimit alayhisalatu selam. Tha pejgamberi alayhisalatu selam, natën e Isra's dhe Mirajit e pyeta Xhibrilin alayhisalatu selam, kush ishte ai plaku menuar me dritë dhe ata fëmijët kush ishin? Ishte Ibrahimi alayhi salatu wasalam. Ndërsa ata fëmijë janë fëmijë që vdesin në moshë të vogël, kalojnë direkt në xhenetet e Zotit xhel xhelalu. Ndoshta ju nuk e pëlqeni diçka, mirëpo aty është hajri. Nuk e dini ju se ku është hajri për ju. Allahu e din se ku është hajri për ju.